Qumshti dhis nga më të mirët vlerat vetit dhe përfitimet për shëndetin. Qumshti lopës mbetet një nga produktet më të konsumuara çdo ditë nga shqiptarët. Nga ana tjetër, ky qumësht është arsyeja përse shumë njerëz përjetojnë fryrje dhe probleme të tjera me tretjen. Qumshti dhis nga ana tjetër është një alternativë më e shëndetshme. Dhit prodhojnë 2% të sasisë globale të qumshtit. Njerëzit që konsumojnë qumësht dhije janë më pak të prekur nga alergjitë dhe problemet me tretjen. Vlerat e qumshtit të dhis. Sipas të dhënave, qumshti dhis përmirëson shëndetin në mënyra të ndryshme. Inflamacioni. Qumshti dhis nuk shkakton inflamacion. Ndaj rekomandohet për njerëzit që vuajnë nga inflamacioni zorve. Metabolizmi. Studime të cilave u referohemi kanë konfirmuar se qumshti dhis rrit përthithjen e hekurit dhe bakrit, sidomos tek njerëzit që kanë probleme me tretjen. I ngjashëm me qumshtin e nënës. Një nga vlerat kryesore të qumshtit të dhis është se ngjan shumë me qumshtin e gjirit. Përmbajtja kimike e tij është shumë e përafërt me qumshtin e gjirit, ndaj tretet dhe asimilohet më lehtë nga organizmi. Më pak yndyrna. Sipas informacioneve për masat e molekulave të yndyrnave tek qumshti i dhis, janë më të vogla se ato tek qumshti i lopës. Kjo e bën qumshtin e dhis më të lehtë në tretje. Shumë acide yndyrore. Qumshti lopës përmban 17% acide yndyrore, ndërsa i dhis plot 35%. Kjo e bën qumshtin e dhis më të pasur në aspekt ushqyesish. 50% e njerëzve që janë të ndjeshëm ndaj qumshtit e kanë më të lehtë të konsumojnë qumshtin e dhis sesa ato të lopës. Qumshti i dhis përmban jo vetëm kalcium, por edhe triptofan, një aminoacid i rëndësishëm për organizmin ton. Alergjit. Qumshti lopës ka lidhje më të fortë me alergjitë dhe sekrecionet e tepërta për shkak të molekulave të mëdha të yndyrës, ndërsa qumshti i dhis nuk shkakton alergji dhe është më i butë me stomakun tuaj. Ushqyesit e pasur. Qumshti i dhis është përdorur tradicionalisht për të ushqyer dhe rigjalluruar sistemin nervor. Ai ka një dendësi të madhe ushqyese dhe në një gotë të vetme plotson 35% të nevojës ditore për kalcium. Një gotë me qumësht dhije ofron shumë fosfor, vitaminën B12, protein dhe kalcium. Sistemi imunitar. Qumshti i dhis përmban selenium, një mineral i rëndësishëm për sistemin imunitar dhe mbarvajtjen e gjithë organizmit.